Nxënësit kanë mundësi gjatë gjithë vitit të parë të gjimnazit të kalojnë arsimin profesional. Dy ministrat përkatës, Blendi Gonxha e Ministrisë e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, si dhe Ministri i Arsimit Ogerta Manastiliu, nënshkruan një udhëzim që të mundësoj këtë lloj lëvizje. Një udhëzim të përbashkët i cili mundëson që përmes punës që ne kemi bërë për rishikimin e kurrikulës së kulturës së përgjithshme në vitin e parë pra të klasës së 10 në arsimin profesional, të mund të lehtësohet edhe më shumë transferimi dhe regjistrimi i nxënësve përgjatë këtij viti drejt arsimit profesional, një instrument i cili do të vijojë në gjitha vitet e tjera. Sipas ministrit Gonxha, arsimi profesional është një mundësi e artë për të rinj, pasi ofron punësim të shpejtë. Për vitin mësimor 2024-2025 është arritur një numër rekord i regjistrimit në klasën e 10 me rreth 4400 nxënës ose plus 10% krahasuar me të njëjtën periudhë një vit më parë, dhe regjistrimet janë të hapura deri më 30 shtator, ndaj edhe ky event do na ndihmonte që të bënim edhe një herë thirrjen që kush ka për të regjistruar të vijojë. Këtë vit arsimor në shkollat e vendit janë shtuar edhe mësuesit koordinator të këshillimit të karrierës, të cilët do të luajnë një rol kyç në orientimin e nxënësve drejt arsimit profesional që nga klasa e 6.